Vlerat ushqyese të gjalpit. Gjalpi, edhe pse rrjedh nga qumshti i lopës, nuk është një produkt i lehtë, por me yndyrë. Duhen 3 kg për të bërë 1 kg gjalp. Për shkak se ai është i pasur me acide lyrore, gjalpi akuzohet se ka të këqija për shëndetin, por duhet thjesht të konsumohet në sasi të vogla. Gjalpi përmban 82% yndyrë, 16% ujë dhe 2% kripë organike. Gjalpi është i pasur me vitamina A dhe karoten. Ai është një nga burimet më të mira të vitaminës A në ushqyerje. Gjithashtu ai përmban sasi të vogël të vitaminës D. Gjalpi është i pasur acide lyrore të ngopura dhe kolesterol. Kjo është dhe arsyeja pse ai ndalohet menjëherë kur kolesteroli në gjak rritet pak. Ndalimi i tij është i justifikueshëm në rastin e një sëmundje serioze kardiovaskulare. Përndryshe, konsumimi 10 deri në 20 gram në ditë është i arsyeshëm. Besohet shpesh se gjalpi i djegur është më i dëmshëm, më shumë i rënd dhe që të shëndosh më shumë sesa gjalpi i papërpunuar. Por i papërpunuar ose i skuqur, gjalpi sjell të njëjtën sasi kalorish.